të lumtur dhe kur ka qenë hera fundit që e kanë bërë ata dikënd tjetër të lumtur. Dëgjojeni përgjigjet e tyre së bashku. Sa ndiheni e lumtur? Lumtur, e mirë, ndina plot, plotësune. Çka ju bën të lumtur juve? Nima, fjalët e mira, punët e mira, që to na bojnë të lumtur. Jo veç mu, po gjithka. Kur ka qenë momenti i fundit që e keni bo jo të lumtur dikon? Dikona, e, i kom bo qikat për 8 mars, i kom qu në hotel. Qysh kalut? Mirë shumë, mirë shumë. Do Mirë thotë shumë edhe- kemi kalu, i bona të lumtura, tashti. E vajzat kur kanë me të bo të lumtur ty? Atë kanë tregu? Po, e më bojnë ato. A ju bojnë çdo ditë? Befasi, befasi më bojnë shpesh, po masi janë si vajzat mo. Se gjithkush kush ka vajza, botën e ka. Çka ju bën të lumtur? Besa ime. Besa ju bën të lumtur. Sa ju përgdhel kështu edhe sa gjestet e vogla të sa ju bojnë juve të lumtura? Kjo nuk ka vogël, kjo është shumë e madhe. Kjo më jep mend. Apo? Po. Sa kohë kaloni me mbesën? 8 orë në ditë. E çoj në shkollë, e kthej në shtëpi, luj me ta, shkruan vjersha, vizatojmë. Kjo është lumturia jonë. E kur ka qenë hera e fundit që